Në një botë tërsisht të zhurmshme, me ritmet e shpejtat e jetës së përditshme, ekziston një oazë qetësisë dhe frymëzimit që ofron muzika klasike dhe instrumentet e saj magjike, të cilat nuk janë thjesht një simbol i kulturës së një vendi, por janë ushqim shpirtëror për secilën moshë dhe për çdo shpirt. Fondacioni Ars Kosova i pedagogës dhe violinistës Sihana Badivuku përmes një projekti të mrekullueshëm që tashmë është duke u implementuar në shumë vende të Kosovës, ndalesën e radhës ka vendosur ta bëjë në qytetin e Raovecit. Fituesit e garës së Ars Kosovës dhe jo vetëm së bashku me prindërit, mësimdhënësit, u nisën drejt këty qyteti, ku kohën e tyre të udhëtimit e kaluan me këngë të përcjella me duar trokitje dhe entuziazëm për publikun që i pret. Sa po arritën në qytet, musafirët u pritën ngrohtësisht nga nikoqirët e këtij organizimi, pra nga disa antarë të kryesisë së forumit Anadrini Party, përfaqësues të komunës Raovecit dhe të gjithë të pranishmit në sallë. Forumi Anadrini, apo Farti, është një rrjet i intelektualve nga komuna e Raovecit, të cilët, megjithse jetojnë në Prishtinë, nuk kanë harruar origjinën dhe trashëgiminë e tyre të çmuar. Synimi i tyre i qartë është të mobilizojnë dhe avokojnë për mirëqenjen e fëmijëve, të rinjve dhe të gjithë komunitetit të Raovecit. Përmes këtij forumi, ata sjellin së bashku një gamë të gjerë të dijeve dhe përvojave nga fusha e tyre e specializuar, duke kontribuar për të ardhmen e bashkëvendasve. Përfaqësuesit e këtij forumi janë udhëhequr nga një pasion i thellë për komunitetin dhe një përkushtim të palodhur për të siguruar se çdo hap që bëjnë është në përputhje me nevojat dhe synimet e banorëve të kësaj komune. Si rezultati kësaj, është arritur një marrëveshje bashkëpunimi në mes të forumit Farti dhe Fondacionit Ars Kosova, ku brenda një kohe të shkurtër u organizua një koncert i jashtëzakonshëm në praninë e shumë fëmijëve dhe të rinjëve të komunës së Raovecit. Unë pas 22 vitesh po vi përsëri në Raovec, se hera parë ka qenë me Filharmoninë e Kosovës, vitin 2000-2001 bashkë me të ndjerin Bariçela dhe antarët e Filharmonisë së Kosovës. Ka qenë gjithë një, une sa e mbajnë menë, si kishko edhe kur kom qenë ma e re, do me thonë mikpritja e rahovecianve, ajo nuk përshkruat me fjalë. E mirë është që po fillojmë barë me këtë koncert, që me dërtet ishte shumë entuziast, edhe të gjithë këta të rritë me duar të rokitje të rëguan se sa organizimi bukur. Po, Fardi është një organizat, jo qeveritare, që është e krijuar nga vendasit e komunës Raovecit, të cilët banojnë dhe punojnë në Prishtinë, por mendojnë dhe veprojnë për komunën tonë. Pritje ngrohtë ju bë edhe nga kryetari dhe përfaqësues tjerë të komunës Raovecit. Ata jo vetëm i mirëpritën, por kanë dhënë kontribut edhe në organizimin e kësaj ngjarje. Po ne natyrisht ndjehemi mirë kur mund të ofrojmë ndonjë shërbim të veçantë për organizatorët ose për një projekt që i bën që t'jenë gëzushëm të lumtur fëmijët. Vlerat e këtij koncerti janë të jashtëzakonshme për shkak se aty ku udhëheq profesoresha Sihana Badivuku, vajza e pranvera Badivukut, dhe është lajmë i mirë që edhe Fardi, pra forumi Anadrini, ka një kontribut veçantë në organizimin e këtij koncerti që ka vlera edhe artistike, edhe këtë kënaqësie, këtë lumturi që u krijuan fëmijëve, nxënësve të shkollave tona, vërtet janë ngjarje të mira të cilat ne nuk do të kursejemi që t'i përkrahemi.
Muzika klasike fillon të ri në zemrat tona me një qetësi të mahnitshme dhe një elegancë që përshkon kohrat. Në këtë koncert nuk munguan edhe nxënës të talentuar të komunës së Rahovecit, të cilët me duar trokitje u përcollën në skenë. Kryesisht do të jenë nxënësit e shkollave të muzikës së Prishtinës e qyteteve tjera të Kosovës dhe kryesisht do të jenë ata finalistë dhe fitues të garave Ars Kosova.
cili instrument ka një histori të vetën dhe një shpirt të fshehur që pret të zbulohet nga ata që kanë vullnetin për ta dëgjuar. Thank you.
Atëherë përshëndetje, unë jam Diel Ballota, jam fitues i çmimit Grand Prix Ars Kosova dhe çmimeve tjera speciale. Ku në natën finale kam fitu çmimin, përveç çmimit Grand Prix, kam fitu çmimin Akil Koci edhe çmime të tre recitaleve në Kosova Kammerfest, Skupi Kammerfest dhe Fondacioni Arte në Shkodër. Kjo gorë ka një rëndësi mjaftë të madhe për mua, për shkak se më ka hapë shumë dyrë që të jem solist dhe të mbaj koncertet të ndryshme dhe jam të i mos e falenderues për këtë çmim.
Një koncert i bukur dhe plot duar trokitje, zdo men se do t'i mbetet gjatë në kujtesë fëmijëve dhe të rinjëve pjesëmarrës, kush më mirë se vet ata e rrëfejnë këtë histori. Ky është një koncert i shumë mrekullueshëm sot, me këtë publik mjaft të mirë. Gjithë këta ishin, domethënë, instrumentistë më dalluar, sepse ata që marrin pjesë në garë dihet që janë shumë të aftë instrumentet. Po për neve ka qenë një koncert shumë i rëndësishëm për komunën Rovecit. Shkolla muzikës në fakt bashkëpunon me gjitha shkollat e Kosovës. Unë kam luajt po vin Krushçet, Fare Beqiri. Sot ndjehem shumë mirë pasi që ishte edhe skena madhe dhe kishte në zonësat shkollave që ishin shumë të interesuar për më ndëgju muzikë. Shumë ka pëlqy që ku mujt dikujt mi a plëcu andrën që ka pas jep mi lujt violinën, po përzësia nga ndjerë shumë mirë edhe kënarë. Edhe unë jam ndjerë shumë mirë, sepse është një eksperiencë shumë e madhe me luajt në shumë sala të ndryshme dhe mendoj se ka që një shansë shumë e mirë dhe unë ndjehem krenar me të gjithë nxënësat e shkollës Prenk Jakova. E kam ndjerë shumë mirë dhe kam pas pak emocione. Kam pas pak emocione, por ka një herë pak, ka një herë hiq. Jam ndjerë shumë mirë, sepse kam performuar në një vend që nuk kam qenë më parë. Unë kam qenë edhe më herët në Rahovec. Do me thonë ka qenë me të vërtet një knatësi me qenë këto përsëri. Sot në këtë koncert nuk kam pasur shumë emocione, do me thonë sepse kemi qitë edhe në faza më të mdoja, dhe në sala më të mdoja. Unë jam ndjerë sot shumë e lutë, se ka pas shumë publik, edhe është i raport që kam performuar në vend lindje në mamit tem. Sot kam luajtur një këngë që quhet Tarantella, edhe autori ose kompozitori ka qenë Michael Laren. Pra, le të kujdesemi për këto thesare të kulturës son, për të ruajtur trashëgimin artistike dhe për të siguruar se bukuria dhe frymëzimi muzikës klasike do të mbijetoj për gjenerata në vazhdim, sepse ata janë jo vetëm një sinonimi kulturës son, por edhe ushqim shpirtëror që i nevojitet secilit prej nesh. Thank you.